Përshëndetje të dashur nxënës. Tema për ditën e sotme në lëndën e etikut është konfigurimi i laptopit me videoprojektorin. Rezultatet e të nxënit të kompetencave të fushës sipas temës mësimore. Nëse ju do të tregojeni të vëmendshëm sot, ju do të përdorni videoprojektorin. Do të konfiguroni laptopin me videoprojektorin nëpërmjet tasteve CTRL plus F5 ose CTRL plus F8. Gjithashtu, do të përshtatni përmasat e monitorit të laptopit nëse projektori kërkon përmasa specifike. Fjalët kyçe që do të hasim në këtë temë simore janë Source, CTRL plus F5, CTRL plus F8 dhe Screen Resolution, që ju tashmë e dini që është qartësia e ekranit. Situatë përgatitore. Në mësimet e kaluara në laboratorin e etikut, ne e kemi zhvilluar temën mësimore edhe me anë të videoprojektorit. Por si lidhet videoprojektori me laptopin? Le të kujtojmë së bashku. Cilat ishin portat e kompjuterit apo të laptopit. Pikë pari, kishim portën e mouse-it dhe të tastierës, të cilat dallohen nga njëra tjetra nga ngjyra. Kishim portën seriale, portën paralele, kishim portën VGA, kishim portat USB, kishim portën HDMI, kishim portën e rjetit dhe disa portat të tjera. Si do veprojmë për të lidhur videoprojektorin me laptopin? Faza e parë. Lidhja e laptopit me videoprojektorin bëhet me anë të kablit VGA. Kujdes, gjatë lidhjes duhet të zbatoj me rigorozitet rregullat e sigurimit teknik për të ruajtur veten, shokun dhe pajisjet kompjuterike. Le të shikojmë së bashku këtë video. E vendosim laptopin dhe projektorin në një sipërfaqe të sheshtë. Vendosim njërën anë të kablit VGA në videoprojektor dhe anën tjetër në laptop. Pasi e kemi vendosur, vidosim vidat që ndodhen anësh. Tham që anën tjetër do t'a vendosim tek laptopi. Ndjekim të njëjtën procedurë, e vendosim në laptop dhe i vidosim vidat anësh. Gjithashtu, lidhim kablin e ushqimit me rrymën elektrike.
Faza e dytë. Testimi i lidhjes. Si fillim, gjithmonë duhet të ndezim laptopin dhe më pas projektorin. Shumë kompjutera dhe projektor sinkronizohen njëkohësisht. Më pas, duhet të fillojmë testimin e lidhjes. Faza e tretë. Paraqitja. Në bazë të laptopit që ti disponon, provo kombinimet e më poshtme. Nëse ti ke laptop të llojit Dell ose Epson, atëherë duhet të kombinosh tastet CTRL plus F8. Nëse ti ke laptop të llojit HP, Sharp, Toshiba, ti duhet të provosh kombinimin e tasteve CTRL plus F5. Dhe nëse ti ke laptop Apple, ti duhet të shtypësh tastin F7. Faza e katërt, kontrolli i rezolucionit. Rezolucioni standard i videoprojektorit është 1024x768. Nëse juve nuk ju shfaqet ky rezolucion, atëherë duhet ta ndryshoni tek Display Settings. Dhe të zgjidhni pra këtë që sapo tha, 1024x768. Faza e fundit, shfaqja e paraqitjes në prezi. Shko në komandën Your Prezis, hap paraqitjen tënde dhe kliko komandën Present në panelin e komandave. Kliko butonin Allow, pra lejo të shfaqet paraqitja. Përshtat ekranin e laptopit me projektorin, pra zgjidh një nga formatet 4x3 ose 16x9. Me formatin 4x3, laptopi të jep pamje të plot. Duke ju falenderuar për vëmendjen, unë ju uroj punë të mbarë dhe shëndet.